Pas pushimeve të javore, ligjvënësit të rikthehen në parlament në 15 janar. Ata do tani sin punën me komisionin parlamentare për të shlyer borxhet e vitit të shkuar. Në procedurë të mbajtura nga sesioni i shkuar janë 23 projekt ligje, nga të cilat 15 janë depozituar nga deputetët, 7 nga Këshilli i Ministrave dhe vetëm një prej tyre është depozituar nga 20.000 zgjedhës. Angazhimi me reformën e drejtësi ka bërë që deputetët të tejkalojnë qeverinë në propozimin e projekt ligjeve. Gjatë këtij viti që sapo nisi, Kuveti duhet të përpunojë këtë projekt ligje që vënë në zbatim reformën e drejtësi, si drafti për policinë gjyqësore, për profesionin e avokatit, për edukimin ligjor të publikut, për provimin e shtetit për juristët, për ekzekutimin e vendimeve penale, për noterinë e të tjerë. Në proces është një drafti propozuar nga ish-ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri, aktualisht deputet i thjeshtë i cili kërkon shpërsim të kodit penal në 6 nene, kryesisht për shkelje të rënda të rregullave të qarkullimit rrugor, dhunimin e kafshëve dhe trafikimin e narkotikëve. Qeveria ka për të mbrojtur në parlament projekt ligjet për trashëgiminë kulturore dhe muzet, për strehimin social, për energjinë elektrike, për koncesionet e të tjerë. Zgjedhësit kanë propozuar vetëm një nismë gjatë vitit që shkoi. Ajo synon shpërsimin e kodit penal për dhunuesit e kafshëve. Nuk ka asnjë projekt ligj të pezulluar, por janë tërhequr nga depozituesit gjatë vitit që lan pas 7 projekt ligje, 4 prej deputetëve propozues dhe 3 nga qeveria. Ky e fundit ka tërhequr projekt ligjin për shërbimin veterinar, për arsimin parauniversitar dhe strehimin social, të cilat Këshilli i Ministrave i ripërpunon. Vet ligjvënësit kanë tërhequr projekt ligjin për gjuetinë, si dhe një propozim për dhënje amnistie i disa deputetëve të sigurisë kombëtare të legjislaturës së shkuar për dorëzimin vullnetar të armëve. Me që Bim Plushi dhe Mimoza Hafizi nuk janë më deputet, është tërhequr edhe projekt ligji i sjellë prej tyre për ndryshime në kodin zgjedhor për financimin e partive.